Më thëmë se bullizëm në fakt ishte dhunë. Po, përveç që ishte dhunë, e thash, përveç që ishte dhunë, ishte dhe sjellja po aq e poshtër, po i them, dhe aty në të tri vajzave të tjera, të cilat njëna incizon, të tjetra buzëqeshte, një lloj tallje dhe bullizmi ndaj një gruaje në moshë e në veçanti ndaj një gruaje e cila ishte edhe diagnostifikuar me Alzheimer. Natyrisht uroj që skenat të tilla të mos shohim asnjëherë, por kjo ne e bën me dije dhe çdo herë realitetin duhet ta pranojmë dhe ta shohim, sepse në Kosovë vetëm 2% e dhunës raportohet dhe gjithmonë kemi shqetësimin, sepse dhuna është shumë e madhe prezente në mesin tonë.